Do të vinë djemtë atje që tha kam kaq vjet s'i shoh me sy. Ky është dhe synimi i emisionit për të evidentuar problemet që po na largojnë djemt. Do i ta të kthehen fëmijët tanë këtu, të Si kenë kthehen? shpresë, Si kthehen? të kenë shpresë. Po. Të bëhet rruga e para, të bëhet kanali vaditës, se ai fëmija, unë kam 1 hektar tokë. Edhe nuk e mbjell gjë, se unë jam 73 vjeç. Edhe nuk kam fuqi as të korr, as të prashis, as të vjel, as të bëj me. Djemtë e mi janë shpërndarë, si janë këtu. E jo të mit, po të tërë djemtë e fshatit. Kurse po t'jetë kanali vaditës, ai kthehet, se do mbaj një blegtori, Do bëj një serë. Do bëj një serë, ore, do bëj aktivitet. E korre grur, do mbjell misër, do marrë misrat njom tërë muajin dhjetor dhe nëndor, do veti shtëpinë Fier dishes për të pjekur. Do nxjerr lek, o shok. Këtu nuk shfrytëzohet, vetëm ulliri punohet këtu te ne gjinashi. Po se ulliri s'do shumë. Jo, edhe ai do punë, po s'ja bëjnë dot tëra ne, po. Edhe atë e lamrin tash. I faleminderit Zotit që është pemë e bekuar për neve, që, Shqipëri po e bajnë që bën pensionist, kokra. Që bën kokra, nuk do ujë, nuk do, edhe po s'ra shi, po se rriti shumë kokrën, do ta bëjnë vogël. E kuptoj. Po bën të paktën. E kuptoj. Edhe fëmijët tanë nuk kthehen me këtu, po s'qenë këto gjëra. Po s'u bë kanali vaditës. Kanali vaditës. Që të vi fëmija edhe të punoj në tokë, ta mbjell, e di do marr rendiment, do marr prodhim. E zëm se u hap sot kanali. Ku e çoni prodhimin? E harrini ju të konkuroni me mallin serb, mallin maqedonas? Ore, o mik, këtu në kohën e Enver Hoxhës vinë mbushin maunet me domate dhe vinin në Gjermani. Vinin në Çeki, vinin në Rumani, s'linin vend të Europës maunet radhë. Ja, kjo fush këtu, i priste, ishte rruga, ishte bërë rruga, vinte maunja në parcel. Edhe mbushin me shaqinj, me piperka dhe me domate. Po sot? Sot s'ka për mua, re. Qa do shes? Unë s'kam të ha për vete. Me qa la bëj? Me qa la bëj? Pra ti e kthyer në konsumator si qyteti? Unë vetë blej të njëjtën cakra, në vetë blej 2 kg domate, 2 kg specka, naj sallator, naj patëllxhane, edhe ha një javë. Edhe një, edhe sa hektar kishe? Sa kishe? 1 hektar e rri kot? Kam 1 hektar tokën. Rri kot? E mbjell, e kam në dy vende tokën, e mbjell një vit mbjell një herë në grur, një vit mbjell tjetër. Ja, I mbjell ja me ta dëgjojmë radhë. të lutem. Edhe kam 5 dhen, mbaj ato 5 dhen, kam edhe 5 pula. Me atë gruri, ha dhe bukun e gruja. Këtu s'ka, këtu i ket tërë burrë e grua. Edhe mira i do ngelet i fundit, se do zërë krima. Kaq kisha unë, më fali.